Tani. Po çfarë po mendon, domethënë, për vizitën e Glauk Konjufcës tash që do ta bëjë te krerët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës? Mirë që mendon me shku, po këta e bon ma tepër se reklam para qytetarëve të cilët nuk e kuptojnë politikën. Ate, jam i bindur që s'e pranojnë. T'isha unë s'e kisha pranu. Pse? Jo. Të dhe djes le, kriminel, vrasë, të gjithë të sëtë, të ta qka, po do në marrë me më po, unë s'e kum pranu edhe ej, unë i kum largu edhe të familjes time, pi shpis, kur kum kam folë, dhe ki gabim e ki mirë. Unë s'e kum ndëgju kërkan. Ti me ndëgju, me pa ndëgju, babën tem, nënën tem, ata s'kan ditë hiç për veprët e. Edhe vllazni jemi, Sot shpeshherë ankohen ta kemi pa sherrin se kemi vujt shumë sherrit. Jo, sherri jam s'ke vujt, po ke vujt sherri i lirisë, ke vujt sherri i robnisë, ke vujt sherri që ke qenë nën thundën e shkijeve, dhe prandaj në pamundësi ti mu ballafaqu me Serbinë, po hin në konflikt me mu si vlla. E vërtet, shumë e vërtet. Por këtu është problemi. Ne nuk kemi problem me Hashim Thaçin, as me PDK-n, as me.